A ka pas ndaj moment ndoshta që ki dosht me u tërhek prej muzikës? Kur? Asnjëherë. Asnjëherë. So unë e di që në momentin që e menoj një sen e bëj. A beson që nuk guzoj me menu gjithë qka? Nuk guzoj. Ti edhe nuk punoj me ligjin e tërheqjes. Po, në fakt, e ki përmend edhe këtë ligjin e tërheqjes. Çka ka naj ëndër, Fatlumja, që është tu e projektu tash një ligjin e tërheqjes, që nuk e ke përmbush akoma hala? Një shtëpi të madhe. Okej. Tu punu në drejtim, do më thonë. Pa tjetër. Një shtëpi të madhe. Cila është forca jote mas shumë të, Fatlumja, që të shtyn me punu? Përveç anës financiare, ndoshta që normal gjithë e kemi, po edhe diçka që ty t'jep forcë. Unë e menoj që vallahi njerëzit të mira që i gëzojnë, i kanë për shembull të lindura. Edhe te lind me që ato, me dasht punën edhe kry. Lind, formohesh, rritesh me dasht punën, me punu, mos më nalë kurrë.